Prokurori i SPAK-ut Arben Kraja, që po heton dosjen Partizani, ka cilësuar të pabazuar në ligj pretendimet e Sali Berishës, i cili kërkoi pavlefshmëri dhe papërdorshmëri të akteve hetimore. Sipas Krajës, çdo veprim i ndërmarrë në këtë dosje është kryer në përputhje me ligjin. Nuk ka shkelje në ekzekutimin e masave të sigurisë. Sa i përket ekspertimeve të kryera, nuk është e nevojshme që ekspertët të jenë të regjistruar në sistemin elektronik, pasi janë specialistë të institucioneve shtetërore dhe të policisë. Nga ana tjetër, avokati i ish-kryeministrit, Genci Gjokuta, e cilësoi hetimin si një çështje politike, duke akuzuar prokurorin se po mban dosjen për kënaqësi të individëve të caktuar. Që këtu kemi të bëjmë me një çështje që nuk ekziston, por që vazhdon për një inerci politike dhe të presim vendimin e gjykatës, i cili gjithsesi besoj që do të referohet, do të referohet tek Në të njëjtin linjë, Jamarbër Malltezi, ish-dhëndri i Berishës, deklaroi se nuk ka kryer vepër penale, por ka zhvilluar pronën e tij. Ne si tre zhvillues të pronës jemi krenarë, sepse kemi zhvilluar tokën e të parëve tanë. Një, duke ruajtur dinjitetin e pronës. Dhe jo duke mbrojtur hajdutët e pronës, siç bëjnë këto këtu. Dy, duke zgjidhur hallin e strehimit të 42 familjeve informale, duke mos nxjerrë asnjë me dhunë. Ndryshe nga sa bën Edi Rama, që i bën me dhunë dhe ato që i ndërtojnë. Gjykata ka marrë 2 javë kohë për të shqyrtuar pretendimet e dy palëve dhe për të dhënë një vendim në këtë dosje të SPAK, si të pandehur figurojnë Sali Berisha, Jamarbër Malltezi, Xhimi Begeja, Andi Aposina dhe Fatmir Bektashi.